Është nga Mabel kjo? Po, po. Nga Mabel, ja, okay. Sinqerisht nga Mabel, po do t'jap një puthje dhe do të bëj një dhuratë mbas saj, mami. Mirë? Okej. Okay. Ja, i paska mbledh nga dy lekë, se nga kërdis nga lekët. Ua! Moshe, i gëzofsh se ti kisha marrë unë. Dieta kjo është të mërshme. Tregoj, tregoj. Këtë janë robat që më kanë umbur, janë robat e mija. Robat që kanë umbur u gjetën më të fundë. Urdo, mamit, kam bërë një dhurat robat e tua. Jo, ma bel, kjo, jo, kjo është nuk ta falë. Jo, nuk ta falë. Jo, nuk ta falë. Ua, ua, fundi imi bukur. Jo, kjo që, jo, jo, kjo, kjo, do, jo, nuk e toleroj. Fundi, fundi, o, Silva, seriozisht është fundi ytë kë? Po. Po, po. E kam për në verë. E ke për në verë të bukën. E kam për në verë, e kam për në landë dhe e kam për nazi. Se atje, besoj në dark, është fundi më i gjatë. Më besoj në ndërmjet turistëve. Ndërmjet turistëve besoj tjetë fundi më i gjatë. Ajde. Jam unë 20 edhe ajo 20, po s'di një gjë. Kjo është një kanë atjere që këtë vërtet nga gjitha këto. Kjo është një gjë shumë e shtrenjtë dhe punimtore, dhe e toleroj. Kjo është më e lirë, po këtë nuk e toleroj. E di pse? Ja që ta të regëm edhe kanë atjere. Kjo ka një histori. Po. Kjo ka një histori. Kjo është një dhuratë e shtrejnët që djali im, student një tari, ma ka bërë për ditë lindjen, bask me një gjaket me një fund, me parat që unë i jipja lek gjepi për të ngrën një pizë me shokët, për të bërë se gjithë shka tjetër pagoj nga unë, dhe ka qenë një dhurat sakrifica. Që që këtë, kjo më emocionoj, që këtë ke bërë shumë gabim që ma ke marë. Këtë dhe paltun, edhe paltu e luksit, është një dhurat e Kristit, me lekët e gjepit si student. Që mbeso, ka pasur ditë si gjithë studentët që ka gdhirë në klab me shokët, i ka ikur 90 euro dhe 100, dhe të nesmen ka pasur vetëm 6 euro për ditën për të ngrënë. Kështu që kjo është një dhuratë e mirë. Mabel, dhurata e djalit. Eksofsh, po kujt i ka shkuar mendja për këtë tash? Kjo është e jotja dhe Denisës. A kjo nuk diskutohet fare. Po faleminderit shumë se më mësoni të rrobat e mia. Kjo nuk e shanti ti shikosh. Tani, jo, jo. Nuk ka shans. Jo, jo, duro pak ti. Unë të kërkoj këtu publikisht që ti të më falësh se i kam shumë qef. Haroje. Jo, jo. Unë do më falësh. Haroje thot. Ndoshta mund të të fal të fundit. Mirë. Se këtë e di që më qen. Ato tjera do t'i marrë me të shumë. Do t'i marrë shborë, si që ke marrë tjera. Po, si qëtarë, që ndroj robat. Njështë do futesh të do lapim. Këte egzofsh. Këte egzofsh. Pjeta do t'a japë ty një përqafim që mësole robat. Që mësole robat, shkojnë publicitet.